jadę wszelkie to... Czekaj, ja mam. Nie, ja jestem nowa sobą na Bosku, ale to ucham bądź. To peko, aby tu jaszta, ten durs. Jaszta. Dali pop to propor. Czy ja to? Uwi. Zip, nie dosmę dajesz to. Szkogi dziką. Pepra peku. Po mimo, kto ja się nie mirë, rodzie. Ja się nie mirë, ty se tam mogli bësh, a to mi shtroja të tapetat, a me i tu e shku unë, të mush pofë. Se shku në do të këtu, më, qaj të sa? Ja, da fra, frajme, së mu dhe një këto u linë të rëti, dhe delë protezi, da frajme. Shënë se ka mu shku? Së mu dhe një këto. Po mimo, mbylli syti, mos i shiko, vazhdo pi kafem, edhe jenë regullë. Po të delë protest. Po pse mbulli një ulit? Mos shoh po ulitin. Si kujtohet rodit? Ja, me nova se u bëna bos se dali për para, ama ta fam më pranë. A pra ne po hapesh e ti on kshu na shu, a? Po kush kimi na hiskullin, sa po. Po tani çfarë do thosh? Ne si mora kafe u ishi. Ata po kanë nuk e jep ti. Po mos mërzit, tash s'ke çabë. Ku ka me vizë skollin? Na si vëm. Gjithë vëndët ka, kështu që i bje të rishë bronda, mos dalësh fare nga shpia. Në këto ulit kërkuni, kërkuni, kërkuni. Një, me nëve, në përshu bërë nga hatë, orte. Po mërë edhe i frape që të të shkoj e ta mamë. Që këtë qëtë? Që? Që këtë rëzë në shumë? Qëtë koka? Ma vë një foto këllu dhini sa, dhe shkesëm në mu palik. Të janë të apende e vro, që? Rritë, rritë. E lini. Në shtë e ka pa vetën unë. E sëtë, jam qëto ku jam. Ku ja? Tuar me fëgona në dorë së prapë se prapë. Nuk ka punë, nuk ka jetë, nuk ka zhënë. U stresur o gjitha Paulin, nuk e di do më ta. Sa pashë, u një takë të qohë. Kujtojt e fendikoja. O, bo, bo. Ere i lija, puto kësej, se gojine të kafeqja. Të përshëndet rogjë gjitha ku dojë që t'jesh. Ma, laka ka mutos. A, ma, mi ku me desha frajme a gjitha. Me, pre, thot e pesë. 5 tos ke mu zhiditëm, për 5 tos u t'jithë s'ko. Si një që kënë qëtë. 20 euro t'vim bunë. Ose për ndrishe. O rikse. Ore, po siku ishe bosë ti të shi. Qa është këtë 20 euro punë? Ku shë bosë? Ti. A më e ke? Po. Ku bosë unë? Më t'a gjekë për të t'im të shesh. Marë njëzit. Rolake. Thank you, sweetheart.